Ja si punimet e dorës përmirësojnë shëndetin. Megjithse thurja zakonisht konsiderohet një hobi të moshuarve, ky aktivitet është jashtëzakonisht i dobishëm për çdo që është i stresuar ose që ka probleme të ngjashme. Shumë janë interesuar të hulumtojnë natyrën terapeutike të këtij aktiviteti të kohës së lirë që përfshin gjilpërën dhe thurjen. Rezultatet e marra nga shkencëtarët britanik tregojnë se 81% e të anketuarve ndjeheshin më të lumtur dhe më të qetë fal thurjes. Studiuesit që botuan studimin e tyre vënë duke se ekzistonte një lidhje e rëndësishme midis shpejtësisë së këtij aktiviteti dhe qetësisë me individ që shpesh turën kishin funksion më të mirë njohës. Thurja ka përfitime domethënëse psikologjike dhe sociale që mund të kontribuojë për një jetë më të mirë dhe më të mirë të jetës. Për thurësit e aftë, si dhe për ata që meren me thurje, nuk dëshirojmë të shprehin krimtarinë e tyre, ai ka potencial terapeutik, thuhet në studim. Në Britaninë e Madhe, mjekët inkurajohen të përshkruajnë thurjen si një rekomandim për pacientët e tyre pasi kjo gjithashtu përfiton shëndetin fizik të njerëzve. Për shembull, ata që vuajnë nga artriti thanë se thurja i largon nga dhimbjet kronike. Thurja, si një shpërqendrim gjithashtu, mund të ndihmojë në uljen e ndjenjave të vetmisë dhe izolimit, që është një problem i zakonshëm me të cilin përballen të moshuarit. Duhan Pierce gjithashtu thanë që thurja i ndihmon ata të konsumojnë më pak cigare pasi duart e tyre janë të zënë gjatë këtij aktiviteti. Megjithse mund të lidhet me hobi të tjerë krijues si piktura dhe shkrimi, procesi i thurjes dhe qepjes është i ndryshëm ose më pak spontan pasi kryesisht përfshin lëvizje të përsëritura të cilat mund të rrisin nivelet e serotoninës në tru. Përsëritja ritmike e lëvizjes qetëson mendjen, zbut ritmin e zemrës dhe ngadalson frymëmarrjen. Në përgjithësi, kjo na bën të ndjehemi mirë si gjatë kohës, sapo e bëjmë ashtu dhe pas kësaj, pasi puna e përfunduar na jep kënaqësi dhe ngre besimin tonë.